qenë i hetuar. Është marrë në hetim në gjendje të lirë. Dhe është hetuar dhe në atë kohë në gjendje të lirë. Dhe çfarë ka ndodhur? Për arsye që një histori në 2007 në Itali, shumë të rëndë, penale. Është zhvilluar më pas. Në 2007. Ja, ma shpjego më herë sa të mbaroi Klodi, po atëherë? Po, mund ta sqaroj Ferdinandi çështjen e historisë në Itali. Atëherë çfarë ka ndodhur? Në muajin qershor, me propozim të, pra, është emëruar Ervin Muça, pa patur certifikat sigurie, se ky është skandal më vete, pra skandali mbi vendos skandalin. Po. Nuk ka pas. Është një vend që kërkon siguri plan. Absolutisht, sepse bëhet fjalë për sistemin Teams. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka hyrë në datën, ka filluar kopimi të dhënave në datën 2 gusht. Ky u emërua drejtor. Po, u emërua drejtor. Në datën? Pa patur, është emëruar që në muajin qershor. Po. Ishte zoti Çuçi në atë kohë ministër i brendshëm. Është emëruar për shërbime të veçanta që janë deri në 3% sipas ligjit për policinë e shtetit që vin nga jashtë rradhëve të policisë. Dhe mori detyrën e drejtorit të detyrë të rëndësishme të teknologjisë dhe informacionit. Për gjithë ministrin e brendshëm? Për policinë e shtetit, se serveri është në varësitë të policisë së shtetit. Po. Çfarë ndodh atëherë? Në momentin që mbriti filloi të bënte rekrutimet e para, një nga të rekrutuarit ishte motra e dallëndyshe Bicit, e cila në fakt ishte skandal, jo të lutem. Është larg. Të lutem. Të lutem Ferdinand, më lërë të parë. Fillon të bëjë rekrutimet e veta njërës të cilët kishin rekorde. Dhe njëri prej këtyre personave që kishte rekorde, ishte motra e dallëndyshe Bicit, e cila ishte në hetim dhe në gjykim nga gjykata posaçme për shkeljet barazisë në tendera. Emëron si vartës të ti Besian Tonuzin, i cili rezulton në dosjen hetimore, por edhe në të gjitha raportet hetimore. Çfarë ka ndodhur? Ervin Muça, sipas dëshmive të dhëna nga vet punonjësit e DTI-s, i ka kërcënuar ata dhe u ka kërkuar që të ndihmonin për të kaluar në një hard disk të jashtëm, pra sistemi do të aksesohej përmes një laptopi dhe në laptop do të vendose një hard disk i jashtëm që vetëm hard disku, po, një hard disk që kushton dhe vetëm hard disku rreth 23 deri 25.000 euro. Hard disku 23. Po, sepse ka shumë të dhëna. Po ka shumë të dhëna, pra bëhet fjalë për një hard disk shumë të madh dhe unë do ta sqaroj. Po, Klodi, ke gabim. 25.000 euro. Të lutem, bëhet fjalë për 800 giga. Të lutem, jo, jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu, pra, kemi në shtëpi. Nuk, të lutem, nuk, po ta thot tani se un kam dokumentat dhe kjo është e provuar me dokumenta. Dokumentat janë sekret, ju po 23.000 euro është bler vetëm hard disku i jashtëm për të hedhë i gjithë dokumentacionin dhe unë do t'jap çfarë është gjetur në atë hard disk. Të lutem, dhe ki besim se unë kam gjithën dokumentuar dhe kjo është një dosje e cila është top sekret. Të lutem, Fevzi, ju jeni këtu dhe keni me logo sekret të gjithë dosjen hetimore dhe të gjithë dosjen, të gjithë hetimin e bërë për këtë gjë. Kështu që normalisht gjithçka e thon këtu është e bazuar në dokumenta. Në datën 2 gusht, ai ka përdorur, pra Ervin Muça ka përdorur kartën e një punonjëse të ti, sepse duhet pra të rrugosh me kredenciale dhe gjithë secili. Po, për të hyrë, nuk ka hyrë me kartën e tij, është një pjesë e pasqaruar, e ka përdorur dhe ka hyrë ka dalë nga institucioni me kartën e një punonjëse tjetër. Në momentin që Ardit Muço, i cili ishte shef sektori, ka refuzuar të bënte të jepte kodin për të aksesuar serverin, Ervin Muça ka bërë ka ushtruar sepse Ardit Muço i ka thënë që protokollet standarde, ai thotë që duhet bëjmë backup nga frika në një sulm kibernetik. Ardit Muço i është ja pra pikërisht këtë dua të sqaroj. Ka thënë që ne duhet i hedhim në hard diskun e jashtëm të ruajmë në kasafort të policinë e shtetit me qëllim që nëse ndonë një sulm ne duhet i kemi të mbrojtura. Ardit Muço i ka thënë jo, së pari sepse ka protokolle për të marrë kodin e sigurisë, së dyti thotë nuk mund ta dorëzoj në telefon dhe së treti Ardit Muço ka bërë një email të gjithë punonjësve aty dhe ju ka thënë ju po kryeni një vepër penale dhe duhet përgëzuar ai djali, është sot në rrugë, duhet përgëzuar realisht, ju po bëni një vepër penale, ju nuk duhet të dorëzoni pasuardet tuaj dhe kodet tuaja, po e them, shqip, duhet të jeni të kujdesshëm, sepse këto janë të dhëna që nëse bie në duart të paautorizuara, kanë problematika. Në momentin që ka dërguar këtë email, Ervin Muça i ka ndërprerë totalisht aksesin në server varësit të ti, Ardit Muço, i cili ka ngritur edhe alarmin lidhje me këtë histori. Pra e kanë zirë jashtë sistemi. E kanë zirë jashtë sistemi, pra e ka blokuar dhe kjo është dokumentuar. Nga mesdita e datës 2 gusht, deri në orët e para të datës 3 gusht, kanë hyrë persona të pa autorizuar. Njëri prej tyre, thotë dokumenti, jo vetëm i prokurorisë, por edhe... Punoj një kompanije private që është jo vetëm punoj si një kompanije private, por është Klodian Mazari, që është me detyrë përgjegjës sektori në Aksh. Dhe është një vajzë e identifikuar me emrin Mariana Shehi, e cila nuk është punonjëse si pas ligjit, nuk mundet kursesi që asë një person i cili nuk është i autorizuar, nuk mund të hyjë në ambjentet e DTI-së.
Të gjithë punonjësit thonë që Klodian Mazari është mik i drejtorit dhe drejtori e solli që ai të ndihmonte për të kopjuar të dhënat. Pyetja thelbësore është, ka kopjuar apo s'ka kopjuar dhënat? Atëherë nuk do t'ju jap emërtimet, por do t'ju jap dhe prandaj po them që po insistoj sepse kjo është e gjitha e dokumentuar. Nga kthyerja e të dhënave të serverit në bazë të bazës së të dhënave të sistemit Teams në userin X, po vë emërtimet sepse rezultoi se në dosjet me emërtimet 1234, 1235, 1246, pra janë emërtime të tjera, po ja për lehtësi edhe për të mos cënuar hetimin, ndryshimi i fundit është bërë në datën 3/8/2023 në orën 1:39:34 të mëngjesit. Gjithashtu, rezultoi se brenda dosjes me emërtimin XYZ, nuk po i them emrin që është emërtuar, ndodheshin tre skedar për të cilat ndryshimi i fundit është bërë në datën 2/8/2023, ora 23:53 e mbrëmjes. Ka kopjuar, po ja pra janë gjithat kopjuar apo të them? Ndryshimet janë... Ndryshimet pra kopimi. Kopim? Po pra, ky është kopimi. Se ndryshimi është sa e logo është i ke ndryshim. Është kopimi pra, ndaj po të them. Më pas, thot, ndryshimi i fundit është bërë... Do ta sqaroj. Ndryshimi i fundit është bërë në datën 2/8/2023, ora 21:27, ndërsa për skedarin tjetër, ndryshimi i fundit është bërë në datën 2/8/2023, ora 23:20, me emërtimin XY, dhe më pas, ke edhe skedarët e tjerë. Pra, në këtë hard disk janë gjetur të gjitha gjurmët e materialeve e ka të marra. Hard diskun prokuroria? Ku është, po, është sekuestruar, është kryer... Po, mund të rikuperohet. Është kryer pa akti ekspertimit nga prokuroria e posaçme. Për herë të parë, duke qenë se ishte një përplasje brenda punojësve të policisë, çfarë ka ndodhur? Prokuroria e ka shmangur laboratorin kriminalistik të policisë së shtetit dhe ka dërguar në prokurorinë e posaçme. Dhe prokuroria e posaçme thotë që nuk kishte nevojë, pra gjithë alibia e drejtorit DTI-s se do të bënte backup me qëllim që t'i ruante të dhënat nga ndonjë sulm i mundshëm, nuk ishte i nevojshëm sepse sistemi Teams ka, sigurisht ka backupin, ka backupin dhe për këtë arsye thotë nuk mund të ndryhyej para. E dyta, ajo çfarë prokuroria nuk sqaron është pikërisht fakti ku kanë përfunduar të dhënat. Sepse kjo që ku kanë përfunduar të dhëna dhe që sigurisht janë për qëllime të erta dhe kjo mbetet ja, për të parë. Dhe një fjali dhe do t'i lë kohë Ferdinandit. Problemi tjetër që domethënë që duhet thënë dhe duhet të folur me forcë është këtu. Në momentin që ka shpërthyer skandali, Ervin Muça është pezulluar disa ditë. Çështja është që është rikthyer sërish në të njëjtën detyrë. Dhe ky është një tjetër skandal më vete që askush nuk e ka përgjigjur pse është rikthyer. Ferdinand, çfarë kemi nga dhënat e tjera? Atëherë, shikoj si është puna. E gjithë historia është merret Teams-i. Pra, po. Dikush ta ket çfarë ka sistemi Teams në kompjuterin e vet. Pra të vidhet. Të vidhen dhënat e sistemit Teams. Çfarë vidhen dhëna? Vetëm se ka hyrë ka dalë. Sa herë ke shkuar ti jashtë, kur ke dalë, me çfarë linje? Po, Arben Ahmeta çfarë i gjetën? I gjetën të gjitha udhëtimet që kishte me këto që nga viti 2012 në çfarë hoteli kishte qenë, me çfarë kishte udhëtuar, me çfarë avioni, çfarë prenotime kishte bërë, ishte të merr. Po. Pra, të njëjtin gjë për Beqajin. Po. Atëherë, në këtë aty u kuptua. Aty u kuptua. Po. Aty u kuptua se çfarë rëndësi ka Teamsi. Dhe krimi i organizuar, për mendimin tim, i lidhur me politikën për interesat përbashkëta bëri godinë e sistemit Teams. Që u filloi me emërimin, Ervin Muçës në mënyrë të paligjshme. Një njerëz me precedent penal. Çfarë ka pasur në Itali? Në Itali Ervin Muça në datë 23/10/2007 në Itali është raportuar si përgjegjës për veprat penale të dokumenteve false, kryer nga persona privat dhe përdorimin e aktit të rrem. Dhe i është ndaluar futja në Itali. Këti. Ka dhe precedentin e historisë i jetuar në gjendje të lirë për historinë e rrjedhjes së pagave të tatimet. Këto pagave të dhien, tatimet apo kopimin e dhënave tatimeve 2013, janë gjëra të ndryshme. Jo, 2021. A 2021. 2021, pagat. Pra, këto dy ka ky, dhe ideja është që është marrë ky njeri, ky është emërimi i tij. Emërimi, që është i gjithë i paligjshëm, të gjitha janë shkelur të gjitha ato çfarë duhet. Ti do të më thënë, sipas këtij emërimi është marrë nga rruga, është marrë nga rruga dhe është bërë drejtor departamenti. Në ditën që ky ka ardhur, ajo drejtori është bërë departament, është zmadhuar. Po. Tani, kanë hequr Nevila Xhoxhe, ishte drejtore e mëparshme. Po. Pa asnjë justifikim pse po e heqin. Po. E kanë shtrënguar këtë numrin 2 ardhit muçën këtë që denoncoi dhe në datën 1, po. Ky jep kishte dhënë dorëheqjen, pra deri në datën 1 jam. Po. Në datën 2 u bë goditja, që po. Ishte parashikuar që ky të mos ishte.
Dhe goditja e tretë që kanë bërë, kanë heqë shefin e hetimit kibernetik, po? Sepse këto do vinin të jetonin. Po? Dhe ka vënë njeriu në tyre, një femër që quhet. Pra kanë mbyllur çarkun, po thuat. Pra këta kanë mbyllur çarkun në idenë që ne u bëm një zhdysh në këtë drejtori. E thash pra, krimi organizuar dhe politika për mendimin tim. Kjo është hamendje. Po hamendje sepse nuk e dim, ato do ta gjej jetimi. Po. Pra, këto njerëz kanë emëruar muçën dhe i kanë thënë, "Shko, hiq këtë duash, merr këtë kopim selektiv." Çdo më thën kopim selektiv. Atëherë, a thanë këta që do bëjmë backup? Po. Backupi do të thënë që ti të bësh një kopim total të gjithë. Po, të gjithë dana, po. S'ke pse bën selektiv? Po. Pra, në momentin që ti e bën selektiv, kopi olli e pasaj ose edhe njërë, select all copy. Edhe njërë, po. Në momentin që ti e bën selektiv, pra merr aty këtu, kërkuar, të bie ideja e backupit total. Se kë kanë bërë selektive? Ka dënë 18 direktor, kanë hap 18 foldera. 18 foldera për të marrë material, po ne nuk e dim fatin e këtij. Ajo që Klodi tha, është mos gaboj një pjesë nga padia që ka bërë hetimi kibernetik, që ka depozituar në datë 8 dhe jo është pjesë e aktit të ekspertimit të SPAK-ut. A nuk e di? Po, po është e njëjta, më janë e njëjta dhe tregon ekspertizën e vet hard drive-it të Teams-it. Me sa di unë, qofse është ajo që unë them. Çfarë mund të kenë marrë nga Teams-i, Ferdinand? Çfarë të dhënash? Hyrje daljet vetëm? Hyrje daljet personave të caktuar. Fevzi. Po? Në base të gjithë shqiptarve, pse jo, dhe të cilat një moment të caktuar ju duhen. Së është çudi që të kenë proceduar me idenë që ky të jetë në pra një kohë gjatë aty. Pra ti personalisht mendon që krimi organizuar ka deportuar brenda departamentit të sigurisë kibernetike, po themi? Po ky njeriu, ky njeriu ka punuar aty nga dita e parë derisa u arrestua pa certifikat sigurie. Nuk lejohet asnjë sekond vetme. Që të gjithë të tjerë kanë punuar, pa kjo gjana, kjo e krimit, kjo që u vendos në kryet krimit kibernetika, ka punuar me certifikat të vjetër të papërshtatshme për atë. Pra, që të gjithë këta kanë probleme. Nuk ishin certifikuar me certifikatën e sigurisë që ishin domosdoshme, certifikatën e domosdoshme në atë administrat. Dhe që të gjithë këta kanë dhe problemin tjetër që nuk përveç këtij, që nuk dihet se çfarë diplome ka, thotë kanë mbaruar në bari, por nuk e di njerëj sepse për të falsifikuar këta të kusin. Që të gjithë të tjerët janë aty pa lidhje fare, janë në sisteme, si tu është... Që nuk janë dhe janë, profesionit dhe kanë mbaruar për ekonomi. Po, dhe kanë mbaruar për ekonomi. Pra, edhe një gjë, gjithë emërimet janë bërë për të plotësuar funksionet veçantat policisë shtetit. Që do të thotë, Akademia e Policisë nuk prodhon njerës IT, më kupton, apo të specializuar të tilë. Atëherë, ka një ligjë, apo një regulore në bështetun, ligjë që merë njerës të tillë dhe i fut në polici. Problemi i madh është që këta nuk merren për të bërë drejtor. Këta merren për teknik. Dhe këta e bëjnë drejtor, japin dhe gradën drejtues i lartë, që është e ngjashme me gradën e Muhamedit Rumullakut, e bën baraz me Muhamedit Rumullakut duke e marrë nga rruga, me të shkuar, perët e tjera. Pikpyetja është pse ju është dashur kjo gjë?